Partia Demokratike i kërkoi institucioneve shqiptare dhe atyre ndërkombëtare të vihen në lëvizje pasi kanë fakte se shumica në pushtet po tenton të manipulojë zgjedhjet. Duke ju referuar përgjimin të publikuar një ditë më parë nga ish-kryeministri Sali Berisha, kreu i grupit parlamentar demokrat Edi Paloka i kërkoi prokurorisë të njësetimet dhe OSBE-së përfaqësuesve diplomatik të vëzhgojnë me kujdes procesin elektoral. Çdo të thotë që drejtorët duhet marrin nën përgjegjësi personale çdo kuti votimi. Mos flitet për blerje votash. Mos drejtorët me paratë e korrupsionit duhet blejnë votat në kutit për cilat mbajnë përgjegjësi. Duket qartë azi se Rama dhe Meta, edhe këtë herë, më shumë se çdo herë tjetër, të bindur se do të përballen me revoltën e shqiptarëve në kutit e votimit, me dëshpërim po përpiqen të manipulojnë zgjedhjet. Partia Demokratike i bën thirrje prokurorisë të hetojë menjëherë mbi këtë skandal. I bën thirrje OSBE-s dhe Odirit të marrin menjëherë në shqyrtim dhe të marrin masa për të analizuar këtë skandal me shkeljen e ligjit dhe të kodit zgjedhor. Demokratët denoncuan gjithashtu edhe manipulimin që po tentohet të bëhet në bashkinë e Durrësit, duke sjell dëshmi të banorëve të cilët sipas deputetit Edmond Spaho po zhvendosen fiktivisht si banorë të Durrësit. Rezulton që ju me gjithë familjen jeni në Durrës, jeni ndjeni të kësaj devizje? Mrapa e kam marrë vesh. Do të thënë nuk e di se kush e kam shku me atë jetë, s'kam më të drejtë. Partia Demokratike po bën kallëzim penal për autorët dhe ekzekutorët e kësaj skeme, përfshirë çdo individ në listën e deritanishme që ne disponojmë me emër dhe mbiemër, nga kanë ardhur dhe ku janë regjistruar në Durrës. Spaho paralajmëroi se do të kesh një llogari të hapur me Partinë Demokratike nëse fut duart në zgjedhje.